dhe Kurti, si shihni, a është i duhuri i madh për Kosovën? Më ka sha shumë Albinin edhe nuk muj ta votoj Fatmirin, më vje keq. Faleminderit. Edhe ditën e ka edhe dje po ashtu kemi manifestu për kujtimin e 26 vjetorit masakrës krimeve serbe gjenocidit që ka bërë Jugosllavi në Kosovë. Edhe dje ka përfundu ai përkujtim dhe sot jemi në gjendje normale për shkojmë në Kuvend, do të votojmë njëjtë sikurse kemi votuar herën e parë. Po qysh pe shihni fundin e kësaj historie, zoti Hasani? Po ne të vazhdon seriali. Sot, për këtë që nuk kam e pasë në ndryshim, sërish, pasi që Të unë është jo. diskutu Të unë jo, unë jam i përgjithësinë e njëjtë. seancës. Pavarësisht takimeve që kemi pas për procesin masakrës Burgut Bravës për përkujtim, si ditë shënuar, prapë jam i njëjtë. Deputet është Politika dhe ajo ndjeshmëria është mbi partinë, sepse aty janë vrarë 118 shqiptarë, pavarësisht kush janë, janë burra, vllazër, prindër të njerëz tanë që janë vrarë nga gardianët, policia, ushtria. Ajo i ka kalu gjitha partitë, prandaj ajo ka qenë një ndjenjë më e madhe se sa një ndjenjë e Kuvendit për një qytetar të. Po është përpur së fund me.